Atëherë jemi kthyer në studio, Dom Lushi, e kam një pyetje kështu që në fillim për ty, për nën Terezën. Është folur, kemi folur vit pas viti, e kam një pyetje për ty. A është nën Tereza ajo që e krijoi epokën e vet, apo ishte epoka, koha, ajo që e krijoi nënën Terezë? Pa ka shumë janë të dyja, ato është gërshetim e njërës dhe tjetërës, por ajo që ka është e bukur, është që shekulli 20 do tjetë një shekull i shënuar me një figurë madhore që populli shqiptar ja dha vetë vetës dhe ja dha mbar botës. Dhe kjo është Gonxhe Bojaxhiu, motra Tereze, nana Tereze dhe se fundi shën Tereza Jorn. Prandaj, ajo e shfrytëzoi, ndoshta në mënyrë të mrekullueshme, momentin për të dëshmuar në bazë të traditës, kulturës, qytetërimit dhe krishterimit tonë mas e 2000 vjeçarë, ku vlerat dhe virtytet janë të jashtëzakonshme. Jemi një popull që jetojmë me vlera dhe me virtyte. Ska shtëpi pa pleqë dhe pa fëmi, mjerë ajo shtëpi që nuk ka pleqë dhe fëmi, shpia është Zotit dhe mësafirit, mirë se të ka pru Zotit, deri edhe armiku edhe vrastari nëse i thohet, mirë se të ka pru Zotit dhe i qilit dera, atër i bëhën gjdo ndërim dhe i bëhët e një pritje e jashtëzakonshme që nuk është e pranishme asë në legendat e ndryshme greko-romake apo botërore. Prandaj, nga kjo tradit, nga kjo histori, nga tradita dhe kultura e familjes Bojaxhiu, se këtu shpeshere harrojmë rolin që kanë pasë në mjërë tjash zakonshëm, baba Kol, që ishte baba i nanës Tereze, dhe nana Loke, se që ka quajtë, Drane Lindër Bojaxhiu Bernaj. Këto dy personalitete, babë dhe nanë, pastaj rrethi familjar, kjo tradit, familia e zemrës Krishtit, rrethi i shkupit që në atë kohë e kishte një popullat e cila ishte me prejardhje, me tradit, me kulturë dhe me qytetërim të krishterë dhe shqiptarë, kanë ba që nana Tereze të parashitët në pjedestalin edhe të nobelizmit edhe të shejtërisë, sepse ajo qysh moshën 18 vjeçare e pati një vizion të jashtëzakonshëm me 14 gusht të vitit 1928, pas 6 viteve të hulumtimit, të lutjes, të këshillimeve të ndryshme, ajo vendosi duhet të bëhem motër misionare për të ndihmuar të varfërit e botës. Prandaj në pyetjen tënde, a është nana Tereze ajo që e karakterizoi epokën, a është epoka dhe koha e qitin dritë, apo e qitin pa nanën Tereze. Nana Tereze, 18 vjeçare, në embrion, është ajo që është paraqit, pastaj gjatë gjithë jetës, edhe si nobeliste, edhe si shejtresh, sepse ka pas të qartë, po shkoj për të ndihmuar të varfërit e botës. Dhe këtu është roli i jashtëzakonshëm edhe i nanës Loke. Është një letër e vitit 1938, kur Gonxhja jon i shkruan nanës Loke, fort e dashura nana Loke, bija jote e vogël, Gonxhja jote, është e lumtur. Jam profesoresh, biletash jam edhe drejtoresh e shumë shkollave. Të gjithë me duan, nuk me mungon asgjë, vetëm ti shpirt me mungon. E nana bujare, nana shqiptare, nana me traditë dhe me kulturë të jashtëzakonshme të bamirësisë, a di si i përgjigjet? I thot, fort të dashur Gonxhe Gjyli, ashtu e ka quajtur me një emërtim dashurie. Ti mund ke thanë, kur je nisë për Indi, se po shkon të ndihmojsh të varfërit. Ku janë të varfërit tu? Në letër, ti aspak nuk fletë për të varfër, po fletë për shkollë, fletë për ambjentet e bukura, fletë të gjithë të nderojnë dhe të duan. Kjo letër e tronditi motrën Tereze. Disa ditë, ajo
rrinte disi e mbyllur edhe pse kishte një karakter shumë të harëshëm. Motrat e hetun dhe i thanë, çka ka ndodhë, motra Tereze? Mos ka diçka të keqe që ke marrë letër? Se atëherë ishte tradita që letrat të hapën, por normalisht s'ka kuptue çka po shkruan në gjuhën shqipe. Atëherë, nana Tereze thotë, nuk e di a e ka kuptu drejt dhe mirë, nana Loke, unë kam dash të akzoj dhe t'i thëmë gjithë me donë, jam drejtoresh, jam profesoresh, kam do me thënë miqë që dash jam mirë, kudo, ndërsa jo me përgjigjet, këtu është radikalizmi i bijës, motrës dhe nanës shqiptare. Ajo i thotë, bia ime, tim ke thonë se shkon në Kalkut dhe unë ta kam dhënë lejen, ja ka dhënë lejen prapë me një mënyrë me një stil të jashtëzakonshëm. Një dit është mbyllë, ju ka thonë fëmive se ekzistoj asë për ju, asë për Kërkan. Është mbyllë, ka mendu, është lutë, kërë ka qelë derën, mrami i ka thonë, Gonxhe, nëse ti vërtet e ndinë vetë vetën se je eftuar dhe e dërguar prej Zotit, dhe nëse shkonë për të ndihmuar të vafrit, atëherë e ke lejen time. Faleminderit shumë. Gjithmonë është kënaqësi të ju dëgjojmë se si shpreheni dhe si e përshkruani gjithë këtë histori jetësore të nënës Terezë. Ndue, do shta pyetjen e njëjtë edhe për ty, po në aspektin kulturor. Po, nëna Terezë është rrjedhoj ose fermentimi i historive tona, i vujtjeve, është, si thuash, ndoshta mishrimi më i bukur i një rrugëtimi të gjatë, plot kalvare të kombit shqiptar, dhe erdhi në kohën kur bota kishte nevojë për një shkollë të re, kishte nevojë për urtësi dhe kishte nevojë për dashuri. Le të kujtojmë periudhën në cilën veproi ajo dhe krizat e tendosjes të mëdha globale, ideologjitë e ashpra, ajo në të gjitha këto predikoj vetëm mirësi dhe dashuri. Ajo u lut për të gjithë, edhe për ata që ishin kundër saj, edhe për ata që mund të ishin në anën e kundër të shkollës e saj, dhe i shkriu të gjithë kufit e ndasis. Dhe në historinë njerëzore, mendoj unë, ajo përbën figurën me unike të 2000 vjetëve ose edhe më shumë, sepse le të mendojmë se bota kishte filozof të mdaj si Platoni, që historisë mendimit i dhanë shembuj se si mund të duket bota, kishte artistë dhe shkrimtarë që shprehen njërën më të bukur eksistencën njërzore, por rral mund të gjindët një figurë që mund të rritë të ndemë në nëstërezet për nga veprat e bëmirësis, e dashuris, e unikalitetit në asë një dalim. Dhe me thënë, ajo për një jetë të tërë u shkri për të luftu kufit njërzorë dhe kryoj një për mua një kontinent jashtëzakonshëm të dashuris. Shkolla e saj sët mund shërbej jashtëzakonisht shumë për të humanizuar sjellet tona, për të përmirësuar gabimet tona dhe për të kuruar sjellet tona. Në historinë tonë shqiptare, ajo tashë më shumë se 4 dekada thuja se është pjesë edhe e ideve kulturore, ideve letrare, është pjesë e poezisë, është pjesë e pikturës, është pjesë e muzikës dhe si thuash ka gjetë edhe një vend në jetën artistike të komit shqiptar. Le të kujtojmë tani se figurat më të rëndësishme të kulturës shqiptare kanë shkruar poezi për të, janë bërë me 10 piktura fantastike, mahnitse për të, janë bërë kompozime të ndryshme, është pjesë e dramaturgjisë, është pjesë e kinematografisë, pra mund themi se ajo sëtë pas Skënderbejt ose kras Skënderbejt është figura që zë vendin më të madhë në artin shqiptarë. Dhe kjo, pa dyshim, është një vlerë e madhe, sepse në këto kohë të trazuara në ndimën që ti përmirësojmë sjellet tona, ti humanizojmë kuptimin e pasër të fjallës edhe huqet tona. Mendoj se ajo e shënoj kohën, por gjeti një teren të jashtëzakonshëm që t'jep nga vetja, nga shkolla e saj e familjes, si shta Dëllushi, nga historia e kombit vetë edhe të bëhet figurë kaq madhështore me një shkëlqim të jashtëzakonshëm botënor. Faleminderit, Duhet. Unë e di që nën Tereza
Nuk dija është e kaluar tani, po ka qenë personi më i fotografuar në botë, nga gazetarët, nga të gjithë. Dhe kjo, një farë mënyrë, ka qenë një fuqi për atë. Ajo e ka ditur se me media dhe me gazetarë mund depërtoj edhe aty ku janë mbyllin dyert, luftrat, të merret bursteta si të gjitha këto. Nënës Terezë, përveç që i dedikohen shumë thënje që ne i kemi këtu, thënje shumë të bukura, një farë mënyrë, këto janë thënjet nënës Terezë, po ashtu i atribuohen edhe shumë poezi që i ka shkruar. Një ndër to, mduket, e ka përzgjedhur edhe virusi që do të na e recitoj sonte. Nëse ka mundësi orkestra, diçka mund ta përcillni, apo duash pa orkestër? Me orkestër është gjithmonë më mirë. Deshta me thanë që një kombi vogël si kombi shqiptar, i ka dhënë botës, kësaj botët madhe, njeri unë më të madhë cilin e ka pasë. Popoj që janë me miliarda, nuk ju kanë ofru madhështisë që e ka nënë Tereza. Kështu që lumë na që e kemi. Bëje, si do qoftë. Në të shumë të në rasteve, njerëzit janë të parë syeshëm dhe egoist. Falli, si do qoftë. Nëse jeni i mirë, njerëzit mund t'ju akuzojnë se po e bëni për motive vetjake e për përfitimet më vonshme. Ti bëhu i mirë, si do qoftë. Nëse jeni i suksesshëm, do të fitosh gjithsa meq me të pabes e armeq të sinqertë. Ti bëhu i sinqertë, si do qoftë. Nëse jeni i ndershëm dhe i sinqert, njerëzit mund t'ju mashtrojnë. E ti bëhu i ndershëm dhe i sinqert, si do qoftë. Atë që e keni krijuar me vite, njerëzit mund t'a shkatrojnë për një natë. Ti krijo, si do qoftë. Nëse gjenë paqe dhe lumturi, disa mund t'ju gjelozojnë. Ti bëhu i lumtur, si do qoftë. Të mirat që bëni sot, do të harrohen shpejt. Ti bëj mirë, si do qoftë. Jep gjithë çka nga vetja, dhe kur nuk do t'jetë mjaftueshme. Jep gjithë çka, si do qoftë. Në fund fundit, kjo është me steje dhe Zotit. Kur s'ka qenë me steje dhe atyre. Bëje të mirën, si do qoftë. Falënderit shumë Virus. Ndërkohë, lejoni pak t'i lexoj unë këto thënie që i kemi përzgjedhur. Po zgjojmë këmbë. E para është, nuk ka lidhje sa shumë gjëra bëjmë, por sa shumë gjëra bëjmë me dashuri. Kjo e bën gjithë ndryshimin. Të varfrit na japin shumë më tepër nga se u japim ne atyre. Ata janë kaq të fortë. Jetojnë çdo ditë pa ushqim e nuk mallkojnë kurrë. Nuk kanë kohën. S'kemi nevojë të tregojmë mëshirë apo simpati për ta. Kemi aq shumë për të mësuar prej tyre. Çfarë mund të bëni për të promovuar paqen në botë? Shko në shtëpi dhe duaje familjen. E mrekullueshme. Në qoftë se në të vërtet duam të na duan, ne duhet të mësojmë se si të falim. Falja është hynore. Varfria më e tmerrshme është vetmia dhe ndjenja e të qenit pa dashuri. Ne nuk kemi nevoj për armë dhe bomba për të sjellë paqen në botë. Ne kemi nevoj për dashuri dhe dhemshuri. Vuajtja është dhurat e madhe e Zotit. Pa e njohur vuajtjen nuk mund ta njohim edhe anën tjetër, lumturin. Duhet të flasim më pak. Një vend për të lutur nuk është vend për thashe theme. Faleminderit shumë për këto thënje të bukura, sigurisht ka dhe shumë thënje të tjera të bukura, ndërkohë nga gjithë ne, vetëm një njeri ka qenë me fat që e ka takuar shumë herë në Nën Terezë.
dhe sigurisht ka kujtime. Albana i ka disa pyetje lidhur me takimet dhe ato çfar kujtoni për nënën Terezë. Po, unë do doja të dija më shumë se si e kujton ti nënën Terezë. Si ishte ajo për te humanizmit, do me thanë si humanitare që e njohim humanisja me madhe shqiptare në botë. Për mua, nëna Tereze ka qenë dhe mbetët një burim i pashtarshëm i frymëzimit, i motivimit, i përvojës e cila me ka begatuar dhe çdo takim nuk kam numëruar me qinda herë e kam takuar, për mua ka qenë risi si t'ishte e para herë. Sepse në nënën Tereze gjithmonë kam gjetë, kam zbuluar dhe kam përjetuar gjanat e reja. Derisa Resuli e përmeni mediat apo mjetet pa morën dërgjimore. Nana Tereze, si dhe hoka, me thoshte, radio, televizioni, shtypi, gazetat, janë të mërzitshme, janë si mizat, por pastaj thoshte, pa ta, nuk do të kishim asë gja, sepse bota nuk do dinte kur gja për të varfër dhe nuk do të kishim mundësi për ti ndihmuar. Kujtohet shkallët e palatit ku nda shpërblimi Nobel, ishin me qina, me mija gazetar të cilit gjuheshin njoni mas tjetrit, e ajo u nal e i tha njonit për tyne, biri, mos u mundo për e thënë qafën, që për rrisë sa të dush, fotografohën. Gjithë filur në qështë. Për e thënë, gjithë mund kishte një fjalë, një porosit e bukur, për mbi të gjitha kishte mirësi dhe dashuri. Në çdo hapë, muë, në shpërblimi Nobel, e kishte një qantë të cilat motrat e mbajnë edhe sot të tilë, dhe unë ishte atëherë Mreti Olavi i Pest, ishte kryeministri, ishin ambasador, ishin personalitete, dhe duhet ju japë për parësi, unë tërhiqem. Ajo, këshyre rreth e rotull, e më thotë mua, e ku je? Thëmë jo më këtu. Thotë, ti mund të ndrojsh ose onën e djathë, ose onën e majtë, e më ka përdore. Pastaj, si në ka, më thotë, ti e runë ma mirë se unë e qantën, ku njerëzit qesin letra dhe para për të varfër. Në nërë ishte gjithmonë e kishte fjallën e gatshme, e kishte në majët e gjungës, si të themi ne, por kishte fjallë që ishin porosi. E mbite gjitha ishte përjetimi. Bile një herë, me një rast, por rime, por bisedojmë, dhe unë në stilin e saj, thamë, ali si me dukësh? Tha, si të dukëm, si me përjeton ti? Si të ishe sekretaresha personale e Zotit. Unal, tha, si sekretaresh personale e Zotit. Tha, sepse ti, si kur ta kishe Zotin me një dhomë tjetër, del dhe e pyt qka, dhe vjen, unë s'kam hetuar një jetën tanë të përcjell me vitet të tëra, kur një moment hezitimi, një moment dyshimi, një moment pytje, a duhet të bëjë kështu, apo kështu. E keni siguri, dhe vete që ma komunikon mua dhe të tjerve dhe për mua është ma hitëse. Dhe për atë arsye të kam quajtë sekretaresha e Zotit. A i ma këthen mua ti je kuzhinjeri i Zotit. Kuzhinjeri i Zotit. E cila është ndaj fjallë ty që të kam vetë prej saj edhe që ke vazhdu me kujtu saherë ti ke pas në do një përjetim, ndoj përvoj, gjatë jetës pas në Nësërezë. Po, në jetën e saj ka momente të rritjes, ka momente të vazhdimit, ka momente të krijim të arive të reja. Në Nana Tereze, si thashë edhe në fillim, ndahet Gonxhe Bujergjiu, motra Tereze, 18 vite. Edhe këtu janë 18 vite si motër e Loretos, e pastaj fillon aventura apo thirrja në thirrje, apo thirrja e tretë, që i ndodha saj si misionare e dashuris, kur dhe aktivitetin e largon, e zgjeron, jo vetëm në Kalkut, jo vetëm në Bengali, jo vetëm në Indi, Venezuela... Kujton ndo një fjalë prej saj, ndo një fjalë që ta ka thonë që të kam betur njëtë. Që të kam betur. Kam shumë porosi, fjale që me ka bërë për shtypje e ishte kjo, që kur kam dalë me te, në qytetin e Hares, apo qyteti i të gërbullve, 35.000 vetë ishin, atëhere,
hetova se e kishin vekun me cilin i punonin teshat sari, me cilin veshët motrat. E tashti, gërbulja, shpeshere ju kishte marë, ju kishte hangër gishtat apo edhe dorën. E atëhere, në vek, fytëzën e kapshin grat apo burra që punonin sarin me dhamë prej për shembull të majtës deri te djathta. Dhe unë për i thamone, ti je gjeni e Zotit. Tha pse? Thamë sepse motrat, kur ta marrin petkun, për pos petk që është i rregulltarisë, i përkushtimit, ato mendojnë kush e ka punuar. Dhe në atë e më përgjigjë, tha, pikrisht këtë ide që ka po e thu ti, e kam pas unë, kam dashë që motrat të i detyroj të mendojnë të gërbullurit, ata që jenë të braktisur, ata të cilet nuk e kanë asni shikim njerëzor, ata janë të dobishëm dhe prodhojnë ne diçka. Pra atë arsye ajo thoshte të gërbullurit, të varfurit, të smurët, japin më tepër se sa ne ju japim atyre. Dhe nuk e kishte një ndjenjë të dhimbjes, apo një ndjenjë të piklimit, apo një ndjenjë të hares, kur e përçafonte të gërbullurin, për ne ishte vështirë edhe ta shikosh. Ndërsa për te e kishte dimensionin e trefisht. Çdo njeri është njeri si që jam unë dhe si që je ti. Pastaj çdo njeri është vëlla apo motër si që jam unë dhe si që je ti. Dhe çdo njeri është vetë Jezusi, sepse çka do që keni bë njeriut ndër madhveshnit, ma keni bë mua. Pra ndaj identifikimi i Jezusit me çdo njeri për te ishte boshti i asaj qka është krijimtaria dhe qka është mrekullia që ndodhi në shekullin 20 me Nënën Tereze. Sa herë flasim për Nënën Terezen, mundohemi me gjetë një model që ajo e kanë ndjekë. Unë s'kam lexu kërkun. A ka një model që e kanë ndjekë ajo, ose a është tash dikush pasardhëse e veprës së saj, po në nivelin e Nënën Terezes? Jo, nuk besoj se mund ketë një pasardhëse në nivelin e Nënën Terezes. Nënën Tereza është unike edhe në horizontin në cilin shohun do tjetë unike, e pa zavendësueshme, e pa përsëdytje. Më kujton kjo që pyetja juaj, më kujton një shprehje të Visazhit, ai thotë, më duket sikur Nënën Tereza e përsëdyti Krishtin. Dhe thotë, duke sikur Krishti ndjenë nevojë që të përsëdyti dhe atë në personin e një gruaje. Dhe me pëlqen të ta them këtë. Dhe në fakt, Nënën Tereza nuk ishte një model tjetër përveç mësimit ungjillit, mësimit Krishtit, që ne ndjekte në përpikëri, dhe ishte brumosur natyrisht edhe me edukatën e jashtëzakonshme të familjes saj, traditës shqiptare për të dashur njeriu të varfërin, për kujdes për të. Në perspektivën e ta quajmë trashëgimi saj, sepse e kalon një trashëgimi shumë të madhe, shumë të pasën, një trashëgimi edhe në fushën e bëmirësis, por edhe në fushën e mendimit, sepse ajo ishte një mendimtare jashtëzakonshme, një mendimtare thellë, një poete e madhe, një poete e madhe, poezitë e saj, lutjet, uratë e saj, janë poezi jashtëzakonisht bukura që lexohen sot anë kënd botës, kanë kaluar të gjithë kufit, nacional, gjusor, dhe fetarë, dhe me thënë, dhe sëtë ajo mund të themi se mbetet shembulli më i bukur për të ndjekur, për të ndjekur në gjitha pikpamet është një gurë, sa herë të jemi të etur për gjërat bukura që shkojmë të freskojmë, që të mërëm energji për të ecë për para drejt një bote më humane dhe më bëmirëse. Do me thënë, nuk ka pas botër tjetër që ka dediku jashtë kishës, para kësaj. Në kuptimin teologjik, dhe në lushe e një ma mirë, në kuptimin, po e quj shto si në tërsit personalitetsoj, nuk shën një figur të dytë përveç Krishtit që... Përshka këse është i lodhur edhe dëm lushe, dhe më thatë kemë kujdes me tonin, po ja përsëris edhe në pytjen. A kishte një model para prak që e ndoqi Nënën Tereza? Dhe po lidhëm me këtë pjesën e dytë, po lidhëm me pjesën e dytë që tha virusi, nuk ka patur
deri atëherë një figurë që ka predikuar jashtë kishës. Kjo i ka nxjerrë të lashe edhe me kishën, ha? I duhet një leje dhe një përballje vetëm me papën. Nana Tereze është unike në shumë çka. Unike është në historinë e njerëzimit. Njerëzimi s'ka pas një personalitet që del në dy luftim me çdo lloj të keqje. Nana Tereze është unike sepse në këtë mënyrë i shpall luftë të keqës, si asaj të varfrijës, të skamjës, të papunësijës, deri të asaj të pasurve, të cilit e humbin kuptimin e jetës, të cilit kanë gjithçka, por nuk shijojnë asgjë, të cilit nuk besojnë më në vlera dhe në virtyte, dhe Nana Tereze krahasonte dhe thoshte, varfria, mos më thonë mjerimi, i perëndimit dhe i Amerikës, është shumë më i keq, shumë më i rrezikshëm se varfria e Indisë apo e Afrikës. Sepse me një grusht, oriz, një njeri i cili është mbush të vdekjes, ti atë e shpeton edhe ja zgjat jetën dhe ai shpreson gjithmonë. Ndërsa, në perëndim, ka njerë që nuk shpresojnë më në asgjë, nuk besojnë në asgjë. Prandaj ishte risi në historinë e njerëzimit dhe ishte risi edhe në historinë e krishterimit. Dhe kur është në pytje, a ka pas model? Ajo e thështë një fjalë, shpesher ma ka përsrit, ne jemi regulli i pa regullës, sepse gjdo e keqe, gjdo vështërsi, gjdo vujtje e të tjerve në trup apo në shpirt, është e jona. Bile e thështë edhe një fjalë të cilë e prafarëzante edhe vetë Jezusin, i cili thotë, të varfurit do t'i keni gjithmonë. Dhe kure kom pytu në Nana Tereze, më stharojmë një gja. Ajo ka themelue, dhe kjo është risia absolute, një regull, si është misionarët e dashuris, për pos 5-6 regujve tjerë, kjo është maj madhi, mbi 5.000 motra i ka sot. Dhe kjo është vazhdimësia e Nana Tereze, ajo thoshte se ne jemi kontemplative aktive. Dhe më lejoni të shpjegoj çka do të thonë. Kontemplative janë rregujt e mbyllur të cilët i kushtohen me tërësi vetëm lutjes, meditimit, adhurimit dhe s'kan veprimtari të jashtme. Dhe rrinë të mbyllur. Na e kemi në Shqipëri një motrat karmelitane të cilat janë rregull i mbyllur. Ajo thoshte, ne jemi kontemplative, pra vazhdimisht lutemi, vazhdimisht mendojmë, vazhdimisht i kushtohemi Zotit dhe vazhdimisht veprojmë për njeriu. Dhe thoshte aktive. Dhe kur e kom pytun, thom, Nana Tereze, kur po vendosësh, a donë me qenë kontemplative, a donë me qenë aktive? Ajo më këqyrë mua dhe në buqeshën e saj më thot, ti e din fort mirë, se Jezusi ka thonë, dvarfurit do t'i keni gjithmonë. Pra ndaj dyshoj që mund të mbyllemi dhe t'jemi kontemplative. Pra vazhdojmë t'jemi edhe aktive, edhe kontemplative. Dom Lushi, faleminderit. Sigurisht kemi shumë tema dhe do t'bisedonim edhe më shumë mirë, po ne i kaluam minutat. Për fat të keqë, kaluan shumë shpejt këto minuta, mirë po për fatin ton të mirë, dëgjuam shumë fjalë, nga ti të cilat gjithmonë sa heri dëgjoj për Nënën Teres më mbushin me jetë. Faleminderit shumë që ishe sonte me ne. Është kënaqësi ta bashkëndaj, unë kam pas fatin që të shoqërohem me te mase 30 vite dhe misioni im është çka kam pa, çka kam dëgju, çka kam përjetu, jam munduar me 17 libra të cilat i kam botua dhe kushtuar Nënës Tereze, me shumë emisione që të japim ndonjë hollësi, ndonjë detaj nga jeta e saj. Faleminderit shumë. Faleminderit duhet. Atëherë ju falenderoj edhe juve dyve. Faleminderit shumë Albana. Faleminderit Virus. Faleminderit orkestra dhe të gjithëve që morët pjesë sonte. Kjo është Libero e parë për këtë sezon. Do të qemi bashkë të premten. Deri të premten, një javë të mbarë.